Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Pia që t'i bërë se që kuron çdo sëmundje. Ja si të kuroni dhimbjet e kockave me vetëm këtë pije. Duhet pa tjetër t'a provoni këtë recetë, sepse do të mrekullojni me rezultatet e saj. Kjo metodë është e shkëlqyeshme dhe ndimon në zbutjen dhe eliminimin e dhimbjeve të kockave. Nuk jeni të detyruar të shpenzoni para në produktet të shtrenjta. Në të vërtet, ju nevojiten vetëm dy përbërës, të cilët janë uji dhe kloruri i magnezit. Ja vlen ta provoni këtë recetë. Kloruri i magnezit është mineral që sjell ekuilibrin në trup, po gjithashtu ndikon në sekretimin e acideve urinare, që me mbajtjen e tyre mund të sjellin dhimbje të forta të nyjeve. Sigurisht se kloruri i magnezit është përgjigja më e mirë për ata që kërkojnë një shtesë të nevojshme të magnezit si parandalues ose mjekues i sëmundjeve. Por cilat janë të mira të klorurit të magnezit? Ai zbut dhimbjet e kockave. Mbron enët e gjakut, për të rinë trupin, shton energji, mbron nga gripi dhe ftohja, përmirëson tretjen, ndihmon kundër sëmundjeve, zbut ngërçet muskulare, mbron nga reumatizma dhe osteoporoza, dhe shton libodinë. Mbron nga reumatizma dhe osteoporoza. Kloruri magnezit i kristalizuar nxirret kryesisht nga uji i detit. Nga ai vjen shija e tij e hidhur, rezulton dhe thithës i lartë i lagështisë së ajrit dhe shkrihet lehtë në ujë. Por cila është receta që do ju vijë në ndihmë në këtë rast? Vendosni ujin në një enë dhe vlojeni, por kur të vlojë e hiqni nga zjarri dhe e lini të ftojë në temperaturë të dhomës. Kur të ketë arritur temperaturën, i shtoni 33 gram klorur magnezi plur. Për para se të filloni të merrni ilaçin, duhet të dini dozën e duhur. Personat që e përdorin duhet të kenë të paktën 15 vite jetë. Por cili është përdorimi? Personat midis moshës 15 dhe 40 vjeç duhet të marrin vetëm gjysmë gote në mëngjes. Personat midis moshës 40 dhe 70 vjeç, një gotë në mëngjes. Dhe personat mbi 70 vjeç e të moshuar, një gotë në mëngjes dhe një tjetër në mbrëmje, në mënyrë që të forconi kockat tuaja dhe të mbani një skelet sa më të fortë. Por gjithsesi duhet të tregoni kujdes, mos e eksagjeroni me përdorimin e tij, pasi mund të shkaktoj probleme anësore nëse merret te i dozave të lejuara. Vetëm ata që vuajnë nga dhimbjet e kokës e dinë shumë mirë se sa e vështirë është diçka e tillë. Dhimbja mund të prekë pjesë të ndryshme të sistemit skeletor, nga krahët të këmbët ose nga gjoksnit të shputat. Origjina e dhimbjes mund të jetë ndryshme, duke nisur që nga dhimbjet e zakonshme të kockave deri në sëmundjet e rënda si tumoret. Ky nuk do të jetë një rast për t'u alarmuar, por një ndërgjegjësim për t'ju drejtuar mjekut sapo të ndjeni këto simptoma. Simptomat e dhimbjes së kokës janë në thelb një ndezje e bezdisme e vazhdueshme që mund të bëhet akute, duke u kthyer në një dhimbje të fortë, e cila zakonisht prek edhe kyçet. Në shumë raste kjo dhimbje shoqërohet me lodhje, ndjeni të dobët dhe rrimë me vështirësi në këmbë. Gjithashtu mund të shoqërohet edhe me dhimbje muskulare dhe vështirësi në lëvizje. Sa po flitet për dhimbjet e kockave, shumica mendojnë menjëherë për reumatizmën, por nuk është gjithmonë kjo sëmundje shkaku i dhimbjeve, pasi ka raste kur mund të kemi të bëjmë me artritin. Reumatizma është një sëmundje me karakter degenerativ, i cili fillon me dëmtimin e kërcit, i cili bëhet zanafidha një procesi inflamator që prek indet, ndërsa artriti është një inflamacion i kyçeve, i cili ka karakter kronik. Dhimbjet e zakonshme të kockave që përbëjnë shumicën e rasteve kanë të bëjnë me gabime të ndryshme të qëndrimit, sidomos gjatë kryerjes së punëve të përditshme. Ndodh që në origjinë të dhimbjes të kockave të qëndrojë edhe mungesa e aktivitetit fizik ose ndryshimet e menjëhershme të temperaturës. Një tjetër shkak i këtyre dhimbjeve mund jetë edhe hipertiroidizmi, i cili konsiston në sasi të madhe të prodhimit të paratumoreve, hormonet që kanë të bëjnë me rregullimin e metabolizmit të kalciumit. Në disa raste, në bazë të dhimbjeve të kockave, mund të qëndrojnë edhe sëmundje të dëmshme. Në rastin e kancerit të kockave, dhimbja është akute, edhe loqemia mund të provojë dhimbje të tilla. Trajtimi për dhimbjen e kockave ndryshon në varësi të shkakut. Ajo varion nga ushtrimet fizike deri te kimioterapia. Në rastin e artritit, nuk ka një substancë specifike,
por sëmundja mund të mbahet në kontroll në mënyrë që të mos përkeqësohet jeta e sëmurit. Mjekët rekomandojnë pushim, nxehtësi në vendet ku keni dhimbje dhe të përdorni antiinflamator. Gjithashtu, nuk duhet të lihet jashtë vëmendja e fizioterapistit, i cili forcon muskujt. Një tjetër alternativë janë kurat termale, për të tonifikuar muskujt, të cilët janë ushtuar lëvizmërinë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Dhimbje së kockave nuk mund t'i shpëtoj askush. Ato mund të kthehen në një problem në çdo moshë. Kjo është veçanërisht e vërtet nëse dhimbja është kronike dhe e vazhdueshme. Shkaktarët për këtë dhimbje mund të jenë një mori arsyesh, të cilat dëmtojnë përkohësisht ose përfundimisht kockat tuaja. Në këtë video do të flasim pikërisht për këta probleme. Nëse keni të afërm që ankohen gjatë gjithë kohës për dhimbje të kockave, ose vuajtje që vuan nga ky problem, dëgjojeni me kujdes shkaktarin kryesor të këtij problemi. Por cilët preken më shumë? Në të gjithë botën, 1 në 3 gra dhe 1 në 5 burra preken nga ndonjë sëmundje e kockave ose dhoje të artritit. Kjo i bën gratë numrin më të madh të personave të prekur nga këto probleme. Sipas ekspertëve të femrat, shëndeti i kockave mund të jetë shumë delikat për shkak të ndryshimeve të trupit. Një grup ekspertësh nga Universitetet e New Yorkut hodhën dritën mbi këtë çështje në studimin ku morën pjesë 11.084 persona. Të gjithë pjesëmarrësit ishin gra mbi moshën 50 vjeçare ose në një periudhë të menopauzës. Në këtë studim u vëzhguan disa pjesë të përditshme të tyre dhe si ndikon ato në shëndetin e kockave. Të dhënat e mbledhura treguan se gjumi ishte faktori kyç që ndihmon ose jo kockat. Krahasuar me gratë që flenë më shumë se 5 orë, ato që flenë më pak kanë tendencën të kenë më shumë mundësi të preken nga osteoporoza. Te grupi grave që flinin më pak se 5 orë në mbrëmje, u pa se mosha e kockave të tyre ishte të paktën një vit më e vjetër se pjesëmarrësit e tjerë. Ndërsa kockat që preken nga dobësime të shpejta janë ato të qafës, të kyçeve dhe të shtylles kurrizore. Kjo mund të shkaktoj dhimbje të vazhdueshme të mesit, të qafës, ndryshime të strukturës së trupit dhe vështirësi në lëvizje. Trajtimin e këtij problemi, mjekët këshillojnë që të filloni me diçka kaq të thjeshtë siç është gjumi. Mjafton që të flini mbi 5 orë ose deri në 7 orë gjumë të qetë gjatë gjithë mbrëmjes dhe të siguroni një shëndet të mirë kockor për të gjithë organizmin. Vazhdimisht kemi dhimbje në pjesët e mesit, kyçeve dhe gjunjve. Atëherë, mund të dëgjoni këtë video për të mësuar se si t'i qetësoni ato. Stina e dimrit është periudha që të gjithë ata që kanë probleme me dhimbjen e kockave bëhen më keq dhe dhimbjet e tyre bëhen të padurueshme. Dhimbja mund të prekë pjesët e sistemit skeletor, nga krahët e këmbët ose të gjoksit e shpatullat. Origjina e dhimbjes mund të jetë ndryshme, duke nisur që nga dhimbjet e zakonshme të kockave e deri në sëmundjet e rënda si tumoret. Osteoporoza është një sëmundje e kockave. Kockat dobësohen dhe humbasin fuqinë e tyre, prandaj kanë më shumë tendencë të thyhen. Por sekreti për të patur kocka sa më të forta dhe rezistente, qëndron te sekreti i produkteve që ne konsumojmë në jetën tonë të përditshme. Mënyra më e mirë për të patur kocka sa më të forta dhe rezistente, duhet të konsumojmë këto produkte, siç është kosi. Shumica e njerëzve që marrin vitaminë D përmes ekspozimit të rrezeve të diellit, por edhe përmes disa ushqimeve siç është kosi, ato janë të fortifikuar me vitaminë D. Një filxhan me kos mund të jetë një mënyrë e mirë për të marrë sasinë e kalciumit të nevojshëm. Ermat prodhojnë kos pa yndyrë që përmban 30% kalcium dhe 20% vitamina D. Qumshti. Ekziston një arsye pse qumshti është burimi më i mirë i kalciumit për fëmijët. Qumshti pa yndyrë do i ofrojë 90 kalori, por do ju japë 30% të dozës suaj ditore të kalciumit. Zithni një marke të fortifikuar me vitaminë D për të marrë dy fishin e të mirave. Djathi. Vetëm sepse djathi është i mbushur me kalcium, nuk do të thotë se mund të ani atë në mënyrë të tepruar. Vetëm disa kubik të vegjël djathi përmbajnë më shumë se 30% të dozës duaj ditore të kalciumit, kështu që duhet ta përdorni në mënyrë të moderuar. Shumica e djathrave përmbajnë një sasi të vogël të vitaminës D. Sardelet. Këto peshë të vegjël që shpesh gjenden në kanaçe, kanë nivele çuditërisht të larta të këtyre dy lëndëve ushqyese, vitaminë D dhe kalcium. Edhe pse ato mund të duken pak se të çuditshëm,
ato kanë një shije të shishme dhe për më tepër vlera për sa i përket shëndetit të kockave. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.